Mirëmbrëma, mirëmbrëma ju themi gjithë atyre që janë pranë ekraneve televizive të Duka Gjinit. Mirë se erdhët edhe këtë edicion të ri të emisionit Pak pa thënë natën e mirë. Unë jam Genta Sana dhe si çdo ditë tjetër edhe sonte jemi bashkë me juve. Si që dini, emisioni Pak pa thënë natën e mirë, këtu mund të gjeni të gjithë njerëzit që vinë nga profile të ndryshme, tregojnë rrëfime, biseta relaksuese si dhe argëtuese, e besa nga njëherë edhe i ngasmojmë nga pak. Sonte në pjesën e parë të emisionit ton, e kemi një të ftuar, një artiste e dëshmuar, por që një kohë ka qëndruar larg projekteve. Dhe së fundmi është rikthyer. Me neve sonte në pjesën e parë të Pak pa thënë natën e mirë, Fitore Gjombalaj. Dërsa në pjesën e dytë të emisionit tonë, në rubrikën Kushkë, në rubrikën tashmë më të pëlqyer nga ju publik i dashur, e kemi një çift me të cilin do zhvillojmë biseda interesante si dhe lojra që e karakterizojnë rubrikën Kushkë. Me neve sonte në pjesën e dytë të emisionit tonë do t'jen Jeton dhe Shenaj Ljahaj. E tani është koha ta ftojmë edhe të ftuarën e parë për sonte, Fitore Gjombalaj, mirë se na erdhe. Si dhe gjeta? A je mirë, Fitore? Mirë shumë. Do shta s'karon shumë me prit. Jo, s'ka problem. Si je? Mirë, falemderit. Ra ato të lutem. Falemderit. Qëtu sa ma afer që me pas pak mundësi. Si, në gjitur. Fitore, mirë. Mirë. Si po e cimë punt? Sështë keq, po mëna i tash është veç fillimi i këti projekti. Ka nisë me kam të marë. Qa jo me rëndësi. Ku do me dalë të shojnë tash. Mu po më interesan, Fitore, pse do shta ke qëndru ka që larkë publikut? Po, në faktu, bërën shumë vite, Gjeta, që është për ju këgja e gjatë kohore. Janë ma shumë së 10 vite. Po. Janë ma tjepër së 10 vite që qëndrova largë, pse tash po t'ingloj si me qenë vequne nanë, adhe në krejtë këtë farë shumë vizit, po po, ta merë menja që vequne, si duket nuk ju kom friksu. Shumë thjesht ju kom friksu, jetës natës, netë shumë gjata, den 3-4 të mëngjesit edhe shumë thjesht pa aftësis, ma ndej një farë para gjykimi që s'ka me qenë e aftë me unajtë balë rritjes të mive. Edhe ajo ke arsyja do thëtë pse e hoqa duar për krejtë këtë periud, në fakt ideja ka që i mësë nuk thyma. Po i bjene dhe kështë sakrifice madhe. Pa i po mduket që nuk ka arsyja matë madhe se fmit me sakrifiku krejtë këto tjerat për resë. Unë s'paku që ashtu jam njën që atë periud, vazhdoj me unë njëjtë, po tash është fati i mirë që vajzat veç ma kanë dalë durësh. Qa jo me rëndësi. Janë matë afta për vetën. Qka të shtyu, qka me ndove për një ditë dhe me thonë, ej, a di qka është u bënër ma shumë së 10 vite që jëmë largë dhe tash përdu me uri këti. Kjo është, dhe faktikisht nuk më ka mungu, gjithmonë. Dhe thëtë muzika ka qenë pjesë e jemja prej që e maj vetën men, edhe me një moment të caktum kohor shumë thjesht me vendos, me hek dorë për dishkafit që për ty ka qenë thuaj se gjysë majote, tjetër e rëndësishme, edhe ndihesh për një periud shumë gjatë kohore pa përmbushune. Dhe thëtë se paku në aspektin tëndë profesional dhe besa dhe shpirtnor, pa më varsish që krejtë këto që ka ndodhen, dhe thëtë lindja e vajzave, krimi i familjes, e kjo, kërkoj falje, sigurisht që s'ka përmbushim atë madhe, por në aspektin profesional, po jo mdi bosh. Ka qeni bosh lëk do shta që të ka përcjel gjatë këtyre viteve. Absolutisht, po edhe ma dhe e pashë që fillova me u shëndru në një kritike kështu të keqe, që jo këj projekt s'pon pëlqen, jo kjo s'bon kështu, jo a realisht kur gjatë ti vetë nuk s'il që me të regu qka o mirë, pra, adhen se leto prej ka uqit me folë. Thanks, shumë e vërtet, pajtona pëllëcish. Shumë e letë. Si u pretë, po më interesën rikëthime jëtë? Ndo shta të shusnia, të familja, të publiku të kretëta? Familja në një farë njërëve që kanë qenë të vetëdishëm, do të se ti parimesht këto mas pari bisedan me njerës të tu të afët, planet që i ke për të ardhman. Shusnia një rreth relativisht i ngusht, veç e kanë ditë që tentimet janë për me u këthy, por nuk ka pas të planifikume as një loj projekti. Unë realisht u rikëtheva në disa mramje të vogla, në këto tavernat tona, lokalet që performojnë live.
çdo ditë edhe po. Do thotë unë veç u riktheva aty, ose më mirë më thon rikthimi kryesor ishte në vitin 2022. Në projektin operistik. Do thon La Traviata, aty veç mora një rol, si duket më shijoi shumë. Po. Më shijoi skena, mungoi aplauzi i publikut, mungoi krejt çajo far ndjenje treme, që realisht ton kohën të përsjell në këtë profesion. Mirë. Po, realisht do më thonë e ceke që ajo aplauza, duar trokitjet e publikut të kanë mungu edhe kanë vazhdu këto. Po, aqë sa ku do më thonë ke qëndru jo fort aktive me muzikë, realisht boshllokun më të madh do më thonë e ka pas që kjo pjesa e aspektit profesional të këte. Që kjo periuda e pauzës, me i thonë pauzë, e ka pas një farë përmbushje tjetër të vogël, ndështë akrejt intime, private. Unë kom shku gjatë vikendeve tonë, kohën do tëtë me përfundu edhe magistraturën në solokëndimit, kështu që ai kondicioni i këngëtarit është mbajt. Ajo përmbushja e vogël në dhomë është mbajt. Po, absolutisht boshllëk, të jashtëzakonshëm, nin, kur nuk e ke publikun përballë. Thotë unë ndër vite, ose mu i me thonë rallë ose hiq, nuk kom pas performanca playback, gjatë krejt karierës teme. Krejt ka qenë, dhe thotë, interpretim live edhe mundësi gabimi po sa të dush, sa të thotë mendja, edhe mundësi kritike, gjithashtu je shumë ma shumë e ekspozume. Dhe thotë, kur je live, mundësit janë me gabu shumë ma shumë, edhe performancat nuk janë qashtë të perfekcionume që shumë dhe me qenë në playback, kur me ndonë vishë për levizje. Me qenë se jemi edhe tek muzika, ndoshta playback, si pas te, sa ka ndryshu nështa tregu muzikor këto vitit e fundit? Se ke pas rrasht ndoshta me i po, për mes ekranit televize, edhe me i ndëgju, edhe the realisht që ke qenë koza kritike? Kom qenë kritike për një arsye, dhe thot, unë jam shumë në fakt i aplaudoj. Artistët e rinjë, kanë guxim të jashtëzakonshëm që na nuk e kemi pas, do të thotë eksperimentimit, të zhanrëve muzikore, të paraqitjeve shumë ma pa cenzura, ma... Do të thotë janë, unë e besoj që janë artistë në kuptimin e plot fjallës, edhe përka shprehjet, edhe përka këndimi, edhe përka që kam pengon të shumica e të ne, është kur ke ashtë guxim, mere mikrofonin edhe interpreto live, se kryon një farë përshtypje që nuk e ka qatë aftësi. Do të të në qëfë se ti konstant je për një performans 8 minutëshe, se unë e di sa për afërsisht, po janë 8 minuta, 10 minuta janë performansat e yjeve të estradës tash, në për klabet natës. Për 8 minuta, mës me interpretu live, sincerisht është për të kritiku. Unë mendoj. Edhe ndoshta mandeja ajo që edhe shumën të cilët ata e kërkojnë edhe ju ipët për ato tete ose 10 minuta. Për pun të shumës, që thojnë halal ju qoftë. Më thanë diri sa ka persona që vlerësojnë që një paraqitje jotja 8 minutëshe si këngëtar, po nuk këndën, duhet të paguhet kaq, xy, halal ju qoftë. Ata e në një farë mënyre për shembul me i këshyrë që që kanë gjithë atë formullë. Unë vetëm po flasë në aspektin profesional që me u qujtë këngëtarë është njësaj si me thonë gazetarë dhe ti mësë me folë kur. Feks. Me thonë me elshu, dikon një playback që i ki gjiru, në dhomë, zani po shkonë bukur, shumë mirë, po nuk i takon artistit. Artistit skenik nuk besoj që i takon. Apo bëhet muzike mirë të këne? Po bëhet një shmash. Dhe thëtë, ka muzikë super bukur, ka muzikë që unë me shumë andje, kolekte mi në dëgjoj, edhe në netë relaxu se në shpih, edhe në netë kur dalj, edhe kur e kom disponimin ma down edhe ma të mirë, edhe ka muzikë për gjithë tha loj disponimesh që mundët me i pas një person. A ka muzikë edhe që vetë siklet, dhe thëtë, kur dalj, me një mramje, qka lëshohët, qka knohët, qka dëgjohët, është në kap aritmi.
Më thot, buk falë është, në momentet të caktume, di me qenë edhe shqetsume, që nuk e di prej kam vjen, vonë, dhe më thonë, kom nisë, se një kohë menoj që është, menë që thoi një kiboa do vjetë dhe nuk ta durojnë ma zhurmat. Po, nuk të menë, që ma erët që e thamë, në diqka nga ka sjena për të mirë. Po. Me ndonë që për të pengonë që e zhurma e madhe, me ndonë që qaj, që ato gota që a i mohabeti i mramjeve që me mosh lyp pak ma qëtësi. Po. Ambiente pak ma relaxuse që janë. Po jo, në fakt, stresuse ose relaxuse tonë kohën së vëndësht muzika. E që në lidë në ditë të sodit, me keqardim duhet me thonë, po bëhet muzika dhe prej personave që fare nuk e kësha prit. Dhe thëtë që kanë me ardhë në këtë deregje të sodit. Për shambullë. Me emna nuk kisha dash në folë, ta ma më puna, edhe nëse, sepse ka raste që unë i di që edhe varën, po nga kjo profesion, edhe është të mërshme dhe është jo njerëzore, me hi me i gjyku personat të cilë të vetëmin burim, e kanë muzikën. Tash, disa prej nesh, nështë ta e kanë mundësin me, mos me ba kompromise me artin, edhe unë mendoj që, jo karakterin, po shpërfaqen tane në sy të publikut, në x raste e ndikon dhe të hyra që e ki, mundësit që e ki. Pra ndaj nuk kisha pas qef me folë me emna, sepse e di që në shpirt, të se cilit pritunit, të cilve sot po ju referohem, edin edhe ata vetë, më thënë. Të cilve po ju referohem, do tëtë për qef, kishin me interpretu krej tjetër shka. Për ta përmbush vetën, kishin me këndu krej tjetër shka. Dhe thëtë në ne e private, ku si shëshni, ne rrim, edhe sot dhe asaj dite, është muzik krej tjetër. Dhe thëtë, kër i shojnë dy gota, është krej tjetër shka. Ndërsa, kër e kanë publikum për bal, apo edhe mundësit që me uftu tash për një lokali tjetër, transformohen edhe vinë në pozicionet të cilat në fund-fundit sjelin vlerë monetare. Po, a është konkurenca shumë e madhe fitore? Sepse po shojmë shumë talenta tri, po shojmë shumë këngëtar tri. Konkurenca agenta është e jashtë zakonshme. Po? Thëtë une këto e kom vrejt tek pas rikëthimit kështur në për lokalit vogla krejt të Prishtinës që i frekuentojmë gjithë. Në mesin e asaj konkurence absolutisht që ka këngëtar të ri që lën pa frymë me performanca. Qoftë me talent, qoftë me performancë, me muzikë, me zë, me qëta. Me përgjedhje, me zë, me paraqitje skenike që është shumë e rëndësishme. Po ka edhe këngëtar që sinqerisht veç zë nuk kanë. Dukën bukur në skenë, kanë lëvizje atraktive, për para, po du me underlidhë, për para njerës kanë ardhë në lokale për me ndëgju filanin fistekun. Sot, vinë në lokal dhe muzika është sfand. Nësi një copin të rjeri, që atje më rapa, mundësisht mësë jalë shumë zanin kur janë t'i ba mua abet, edhe mundësisht bërtit sa ma shumë kur dojnë ata mu që me këthy. Po. Ne gjithmonë kemi qenë se këngëtari është në shërbim të publikut, pa tjetër që po, po pas asaj e kemi shfaq edhe një pjesë tonën. Dhe të ti ke qenë shërbim të ne, po në të njëjtën kohë është ditë që kur shkoj me ndëgju fitoren, këtë loj muzike ko me ndëgju, e kur shkoj me ndëgju filonin, ko me ndëgju këtë loj muzike. Sot publiku pret prej gjithë këngëtarve me qenë një ambalazh e njëjtë, sa që dhe repertori ka njësë me u ba një, veç e këna pak ma trasha ma hollë, veç e mashkulla e femën se që të kongë në kasilën. Cële është ujqë në është ta ma e madhe si pasteje që bëhet në tregon tonë muzikor? Ujqëja ma e madhe? Huqja ma e madhe është kompromisi deri në paskajshmëri. Unë mendoj që
nesër, që po supozojmë, që zdo t'a bëja kur, po hajde po supozojmë, po më ofrohet një këngë, e cila të garantën super tyra. Shikime, klikime, që kejtë posilemi te aspekti material, se dhe klikimi, shikimi, krejtë që aty e kemi Fex. Në fond tendencën dhe qëllimin. Po supozojmë që po më ofrohet një këngë e tillë, po e quajmë tallava, po e quajmë të zhandrit pa zhandër. Nuk do të duhet ta bëja. Thotë që kjo është çka unë po them që është huqja kryesore, sepse në fund fundit edhe për atë lloj zhandri muzikor, janë personat e caktum. Po. Që e kam performu, që vazhdojnë me performu, e besa dhe sukseshëm. Edhe është shumë e rëndësishme që çka do që ti qetë për para me i nejtë mrapa që ti projekti. Artistët e sotëm nuk po e kanë problem fare, do thotë ju është betu në thojza vetës që unë do t'i ri besnike kësaj vije muzikore, unë do t'i ri besnike kësaj loj paracitjeje, dhe mbrenda natës e she që është transformu komplet. Do thotë, okej, okay, eksperimentet unë që në fillim i thash që janë të mirë se arduna, pa tjetër që duhet të jemi matë guzimshëm, jo me nejtë më rrënë një kornize që ke nejtë në vitet e 90-a, e tash në 2024 të me thonë, vala une, që ashtu këne e halo, se së ndërgjën kërkush, po me edit deri kujki i caqet, edhe me edit që thjesht me indajt projektit të në mrapa, mos me tarë tërpë kur të ftohësh, dikon që a ke thonë para një javë edhe që a po thusët. A është refuzu në të njëherë fitore, apo edhe ka refuzuar diket për bashkëpunim, po më interesan? Asë njëherë s'kom pas kërkes për bashkëpunim, dhe asë njëherë nuk i kom kërku asë kujtë bashkëpunim. Jo. Dhe të nuk, nëse do të pyqa, a do të refuzaja, nuk besoj, nuk jam në atyre t'il. Dhe të të edhe me qenë artiste e re, fare nuk i kom këto komplekse, këto përkundrazim e ditë që i një moj, e kësha ngrej me dëshiren ma të madhën në botë, është shumë e rëndësishme, vish mësë me kërku prej meje me dalë në diçka që unë nuk njëhem komfort. Do me thonë, po me kënd do shta puna interesën, nuk e kështë bo në i bashkëpunim asë një herë. Me cilin pri këngëtarëve, ose këngëtarëve? A di qka është kërë, si tash, më i me dojlë si, jo, se s'ku du me folja emna, a bashkit si kësha pas problem. Por nështë apëse nuk i ndëgjëj, nështë apë për një me nuk jam në rjedha të tyne, fare, qka bojnë dhe kush janë, po unë e besoj që krejt e din kujt i referohëm, a di në përgjësi janë këto, qka mi u thonë, këto hitet e kongve pa tekst, tekstet të momentit e ke vesh këmishën e kuqe, pantollat me ljara, që kjo loj kategorie, nuk e di tash hinë shumë në shtatë, po me këtë loj jo, kur. Cili ka qenë të shta momenti më kulminant i karierës të në fitore? Mendoj që ka qenë Konga Vjeshta. Në atë vit ka dalë krejt albumi, po Konga Vjeshta nuk është pritë. Prejme e spaku, nuk është pritë që ka me pasë qatë sukses. Sa që në periudën e re, të moshës teme të re, kura jo kanë ka dojlë, nuk e di a kom dit me shfrydzu me aftushëm. Nështë edhe prej që saj modestis të prume, unë gjykoj sot që të kisha dit me i majtë dizginat ndorë prej ati momenti, sot kisha fërë po. Kishin me rrëdhë gjonat nështë ta shumë ndryshe. Absolutisht po. A i ka qenë kulmi i karierës, kom qenë super pranishme, dhe thëtë gjithë kun ku ka pas evente live, netve, performanca, qka do, televizione, por si duket, kom qenë pak i lasdrume në atë kohë, dhe nuk e kom ditë qka është ta manë me pas qatë, se jo famë, nuk e kësha qujtë, po qatë pozicion, në qatë moment sa këtu mjesur. Mirë, e kom një letrë qëtu, fitore edhe me qëto fjallë që fillim e shkimi ledzu për publikun, kime na kryu një njarje imaginare, njarje të momenti, du me thonë, edhe për cilës do fjallë mund është me fillu, a do të s'ka në bëjmë qenë të ditëna. Jo, do më s'është më reshë, do më thonë prejtë parës, nëse nuk të hynë në punë edhe ndonjë i fjallë, mund është edhe me heklirështë. Oke.
Po, lexoj një herë, të shohim se çfarë fjalë ka brenda asaj letre. Rrug, ndim, armik, shtëpi, dëshir, puthje, gur, kafsh, pem, er, vlir. Ok. Rrugës për një performancë të zakonshme timen në këto lokalet e vogla në Prishtinë, rastësisht erdhi jo një armik, po një mik, i cili edhe pas kaq shumë vitesh zgjati dorën dhe dha ndihmë. Ndihmë duke më ofruar një këngë të ri. Këngën e bëri thjesht për dëshirë. Do thot, jo që ai kishte ndonjë përfitim apo arsye ta bënte. Po i fusë të emra këto, është Avni Çaili, që nuk janë në mesin e këtyre fjalve, të cilin e puth edhe prej këtu, prej studios. Pem er vler, bëri këngë me vler, në pem veç në vjerë, shasë të përdi që shme lidhë që to. Që të dola me ka kërë. Edhe këti projekti era e mirë për i vjenë. Shumë e bukur. Bravo me filmitore. E mirë ke, shumë e mirë ke. Në pam të aveç me vjerë, së s'ka metë. S'ka me bukur, i tjetër sen. E bukur ke. Performanca ma e veçant e fitores. A ka ndin të një performans, dhe me thonë që e kështë vequ prej gjithë atyre performansave që i ke pas fitore? Po, e kisha vequ se është gjëna mos me e përmend, e kisha vequ performansën në projektin e operës La Traviata. Do të thotë një projekt ku kanë qenë bi 200 bashkëpunëtorë, një ekip maramense, e shumë profesioniste, me super, super ekip që në momentet të caktuara të bën me mendu a të vlen diçka krita i shkollim. Në momentet të caktuara të humbë temeli nërkom, dhe të duket që ti absolutisht kur gjo nuk din, fati i keq, ku ne jemi rritë, e ku ne jemi shkollu, dhe të nuk ke pas shumë mundësime, që kell kama... Fatkecësht. Fatkecësht, dhe të në projekte kasht të mdoja, ja është vendit hitë se heqë. Të e ditë edhe periudën kur unë e kom kry studimet, sët rrugët janë hapë pak ma shumë, sët mundësit janë pak ma të mdoja, dhe të edhe me marë pjesë në për audicione të ndryshme, të ndryshme, sigurisht. Që mundesh me po adhe me të gjuhë gjithka. Që po po të fatë, që edhe kemi një solo këngëtarë shumë sukses shumë, që nga përfaqësojnë super densisht, dhe të kemë mundësin me shkelë në alamet skenash. Për mu, dhe ta quja ato projektin jetësor. Mirë. E lëm pak anë është muzikën, po më interesën, qëka e bën nervës fitoren? Jashtë muzikës, është fjalla. Për gjësi? Më bën shumë nervës komunikacioni, dhe të aty jëmë, po më duke të shëndrona në super rebelle dhe, je, shëndrona në... Edhe rri tonë kohën, më thonë, kur i kom edhe vajzat në vetit, të thonë, më falë nanë. Se përdore edhe që shpe. Bënë shumë nërvaz, janë do detaje shumë dvogla, që parimisht nuk janë shkrume. Hajde puna e komunikacionit i ka regullat e veta, po diçka është me t'leme, nuk o me t'bleme. Bënë nërvaz momentet kur hapët dera e liftit, nuk presim me dollë. Teresa dollin, do më thonë ata që në mërë. Hygjume me him rana, do më thonë, mja bloku dyrt, më bajnë nërvës dele para, nuk të kushton kur gjame, më bajnë dyrën, dhe i sa del, i kjetë dy hapa më rapa. Ose me të kërku falje, ndo një brëllë aty këto, se nuk është diçka e... Nuk e bajnë, përplasim dyrë para hunve, para... Janë nërvozat vogla, po... Realisht, kër e ketë tonë ditën të mushën e me që si grincat vogla të pakujdesiset, cilës jo të mirë, që s'na kushton kur gjo me e bo. Absolutisht. Ti në fund, mas dite për shetë që
Një herë duhet me qenë një zgrozje energjis stil, ne kriju një farë ambient shumë negativitet dhe absolutisht mushësh gjatë ditës. Ajo duhet urgjentisht më hek zgrozje, më zbraz, fix. Mirë. Diçka që kjo heshtje. Jo. Hajde të është dikëshu ju ku ka. Qka është një gjë esenciale si pasteje? Prapë të më thonë, pytja i referot në përgjësi. E kuptoj. Esenciale, dashnia. Dashnia për gjithë qka. Dashnia për punën që e banë. Dashnia për shosnin tënde, dashnia për projekt, dashnia për fmit me ju dhanë e me dhanë. Unë e besoj që po se pati dashnin, qoftë edhe ngrimca shumë dvogla, qoftë edhe një dashni e vogël, ose ma mirë të quaj simpati e vogël, për bashkë bisedusin tonë, që që kemi në qëtë moment, që të unë nuk besoj që ka sukses në asë një pore tjetës. Pajtona, plëtsisht. Pengu maj madh i fitores? Përveç asoj, do më thonë, që the ka nga vjeshta, projekti, do më thonë, që nuk e ditë ndështa me i majtë ato dizgjina si që duhet, ose ata litartë, përveç kësoj, do më thonë, peng tjetër të fitores njëtë? A ka diqka? E kisha konsideru... Nuk është peng, se nuk e kisha qujta spendim, krejta të vendim që e kom marrë për këto vite, po në momentet të caktume, po e mendoj, a ka qenë gabim. Vendimi me u tërhek për kaq shumë vite në karierë. Sepse po e bëm pak ma të vështirë dhe emocionalisht me u rikëty. Po je shumë ma shumë kritike në momentet caktume, sepse nuk po e din a je në hap me trendin e sotëshëm, të po asë parasysh që ke kalu shumë hapa, të cilë ti realisht nuk ke qenë pjese e karierës. Qka të bënd të falësh? Një kërkim falje, e sinqert, më bënë me falje. Thotë, konsideroj që jam personi maja i ndjeshëm edhe maja i këthyshëm në botë. Qashtu që zhvloj në sekund? E, dhe të më thonë. Në sekund, jam në gjendje me kërku falje së pritoj fare. Dhe me thonë, kur e shëtë që dikone e kombo me unë dje keqë, me ose pave dje, në qoftë se qëndranë që unë kom qenë gabim, nuk e kam fare të vështirë me kërku falje, dhe një kosisht e ndjej kur personat kërkim faljen e kanë sinqert. Edhe të one e kanë gjithmonë rrugën qelun. Ajo kategorie njerëzve. Një tipar i jo të ndoshta që kështë pas dëshirë me ndryshu të këvetja? Po, po. Këta e thamë gjithë dit. Me qenë ma pak e ngurqme. Thëtë gjykimin e kam brenda sekundit. Edhe si pasoj e kësoj është edhe reagimi shumë i shpejtë, që në momentet caktume, ose ma mirë me thonë, në shumicën e rastet më bënë domë mas shumë ti mu. Jo personit cilin e kom përbalë, po mas shumë ti mu, se e marrë shumë afer zemrës. Gjdo loj reagimi e marrë si, ku do është me ma qitë, qka do është me më thonë, prit tash une me njerë duna me pak si shumë. Ajde në që muj me qenë pak ma lezherë, pak ma... Edhe po i flasë vetës shumë, ka momente që ja rri, dalj, ja dojnë në banë, po, është dhe ti absolutisht që mundona me hekë, se nuk më bërë mirë, bitë që thasë më bërë mirë. Mirë, po një tipar i ytin do shta që do doje ta kishin të gjithë? Mos me rajtë. Mos, me rajtë. Qa që po e shojmë shumë të shprejhën këtë punën e rrenës, do shta kohë të fundit edhe të sot me që po përbalim i shdo ditë. Këta është e keqja, unë thamë, ato rrenat e vogla të... Eks. Që kam i thonë, të lezeqme që në momentit të caktume i ikin konfliktit,
Doshta janë edhe të domosdoshme. Unë si kom fare as qëto, i kom pak lojka, si krejt dynjaja, dhe më thamë për mi u bjetu momente të caktume, mos me u pështet për muri, po janë. Por rrena të panevojshme, kom për shtypin që kanë nisë me u bosh prihi, e diso personave të caktume. Do e ruja me shumë fanatizëm. Do thëtë që ta mos me rajt, po e qmaj shumë të vetja. Am penalizën, po, shumë shpesh, por në të njëjtën ko ka bo me mlan afër vetës vetëm miq sinqert. Edhe një rreth ndoshta shumë i ngushtë, i vogël, po shumë i vogël, po shumë i ngushtë, po prej atij rrethi pasaj e kom shumë të lehtë edhe me pranu kritikën, edhe me pranu për një mja fjallën e mirë dhe mendimin e mirë, se e di që e kanë shumë sinqerisht. Fitore Gjombalaj, faleminderit shumë për këtë intervistë dhe për gjitha këto përgjigjet, nështë ta super sinqerta dhe orës tone. Gjitha faleminderit shumë, dhe thotë këto përgjigje vinë si pasoj e pytjeve, thash, kur njeri njëhet komod, është mëse i hapun. Faleminderit edhe shumë suksese në rukëtimin tëndë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe gjithë shikuzve që ishit me një diri në këto qaste, tani është koha për pak marketing edhe kthehemi me një herë me pjesën e dytë të emisionit Pak Patën. Natën e mirë. Mishtë e mi të dashur, jemi rikëthyër pas këti bloku publicitar, jemi me pjesën e dy të emisionit Pak Patën Natën e Mirë, është rubrika Kushkë. Para se taftojmë qiftin këtu në studio, juftoj që ta ndjekim së mbashku një material që kemi përgaditur për ta, dhe kthehemi me njerë me qiftin këtu në studio dhe me mua. Kanë shumë vite bashk, janë shumë të dashuruar. Ajo është infermjere ndërsa a i kamerman, primuare në jetë e kanë respektin. Buzqeshja i karakterizon si qeft, pëlqenjë shumë udhtimet dhe fotografin. Janë që flej sa më s'ka, tëftuar sonte në Kushkë, jeton dhe shenaj lohaj. E tani është kua që dhe qiftin taftojmë në studio me neve sonte në Pak Patën Natën e Mirë në rubrikën Kushkë, jeton dhe shenaj lohaj, mirë se na erdhët. Shenaj mirë se erdhë, se u friguva më spohen jetuni i pari, po jo. Falimderit. Jetësie, aje mirë. Pra ato one. Ma herët si me vrollë diqka erdhe edhe na përshëndeti, harroj krejt që shenajnë e ka ofër vetit jetoni. Unë e kom qështu në tresh. E ka shpje për në fët. Pash, unë u frikua më spoheni pari për ati këtu, për jo, mirke. Si jeni për ndryshe, mirë me shëndet. Mirë, falimderit. Punë të mirë, mu lodha për lodhni. Mu lodha është. Shinë Kosovë. Kosovë që. E vërtet, shumë e vërtet. Keni armi një energji shumë të mirë, shumë pozitive dhe po besoj që ashtu ko me na kalu edhe minutat në vazhdim zbashku me juve. Pyqet nuk janë shumë të fështira, asë nuk janë shumë pikante, edhe lojra që karakterizdojnë këtë pjesë, kështu që pa pikën e problemet, rënjë shlirëcaj për këtë me. Shenaj, hajde, rikëthemi pak në ku edhe flasim nështa për periudhën kur një njoftë me jetonin, si ka qenë, detajet, kure ke pa për rjetë, por që ke menu, që shka rjetë, do me thonë, dheri të lidhja ju, që ju dëtë bojni bashkë edhe ti keni dy fëmi si enjoj. Në tërgu drejten, jetoni unë e këmë pas shok njëherë. E këmë pas shok edhe kemi pi kafe, kemi pas shëshnit për bashkët. E dikur ma vond, filloj kë me tërgu që... Prej shokët në dashni, mandej. E mandej si besojshra, se ishë fështirë prej shokët me dasht, mandej. Po, mandej fillum, lidhjen, jemi taku për jërë të parë në galerinë Artev. Po. Unë jam magjistër e skulpturës, aty më një ekspozit kemi qenë bashkë, dhe aty më tashë është një për bashkë këti një taku. Edhe hajtë dollën pim kafe, mandeja jo shëshëria u bo pak ma e shpesht, ju hajtë dhe sëdi, hajtë dhe nesër.
Tani kjo e ndraj mendimin e shoqërisë. Harroj se kur më pa për një moment, ka po m'pëlqen. Se kjo gjithë bëjke, pa di, hajgare, bëjke me shoqëni, me rreth, dhe thisha, edhe që kjo është njona prej hajgarev tua, a di sa prapë si kumë besu, si kumë, po, se kumë marrë seriosisht. Au, shumë serios, kesh i rapor një jetë në temë që kesh serios. I rapor një jetë në temë edhe shumë dyqyshe mlidha vetë në thash, e që thash është kuha, thash, mi thonë. Thash, po do më të kalzu, thash, që jetu më pëlqy. Vish kur është tri për toke të kesh. Masane i ka ndodhë kja. Vishë do me thone, e more forcën e jetuane dhe i the. Po e mora forcën, thashtë ti thëmë, kjo dishtu kesh. Do me thone, more seriosisht. Ju kishtë do ashtë një vetë për me mendu për këta, se na një kohë gjatë shokë kemi qenë. Ja, kena qenë shokë të ngushtë, na një kohë shumë gjatë. Okej, do me thone, s'pas këtë pas, ma ti nevoj për me i tregu t'i pare të njëri tjetërit se... Ma lejt e ke pas për me fillu lidhja. Po si duke thone, u tuta që pe u pe është i pikpytje e bërë. Po thu që i të rritë këtë kohë, do me thunë, gjatë gjithë këtyre viteve, ende është një pa një përduze. Jo, seriositit. Se dina të lidhja. Së dhive të ishë shukrasin gjithmonë, e levizshme, do me thunë, gjithë sen ka qenë një jetën tonë e levizshme, ka shku shumë naturale. Gjithë sen ka shku naturale, përveç kohës datav cilat kena fillu, jena feju, jena martu, jenë shumë data të veçanta, dhe qysh jenë të lidhëta, me 2-3 sene. E mu për më interesën propozimin e martesës, qysh a ke bu? A, jo propozimin s'kena pas. Heqë? Jo, a di që ka qenë? Po për martohëm qatë. A bom, a bëjmë martesën e ti datë, në qatë datë nuk nga konvenoj, ka e lojmë me qëto dhe më qështë të kena vendusë. Dhe më thonë, qështja e këtyne që i bojnë njerës, dhe më thonë shumë, me lulla, me dzidza, me kësi se na i këna posa pëbujna, po pëbujna, të lëndotë, ndotë, okej. Qashtu dhe fejesën e kështë, pas ka shku qështë ka dhe... Po se faktikisht na ishim vesh martumë, asë që na konë të bashkjetu asë kur gjabë, më guptën. Po të më konë bashkjetu. Po me mentalitet, me logike, na konë të martumë edhe u konë e krymë ajo punë, po vesh pe kryna si procedurë, së pëti shme tonë. Dhe më thonë edhe fejesa, vesh po kryet si procedurë, jo, po feju, ma, jo, jo, po feju, më kej. Jo, kena bon lidhje shdo herë ndryshime, kur i kemi fillu mu bo bajatë. Po. E dy, thuaj se shdo dy vite kemi bon ndryshime në lidhjen tonë, e kemi po që dishka së poshkona e bojna në ndryshem. Edhe qaj ndryshem, ande e ka shtu edhe një kohë shumë gjatë. Se lidhja ka nevoj për ndryshime. E kur ka qenë ndryshimi fundit, po më interesant, do më thonë që e keni bojë dhe për me vazhdu tutje dhe disa vite tjera. Gjalli, gjalli para 8 vjetër. Okej. Do më thonë ndryshimi të përflasë ndryshime që të mdoja. Po, palisë këtem. Se më sa ne ka pasi, ja ne diçka të vogla kësi ndryshime. Si të vogla ka për zdo dit. A dhe në surprizat për lame, të gëzumë. Ajde të regonaj, se përna interesan pak që të për lame, të për dhe surprizat një kosisht. Për qka debatoni mas shumë ti, do me thoni jetoni me shenojnë, për qka debatojnë, për qka për lame mas shumë ti, në përdiqëmëri. Unë jam me fiksunë e më konë senet krejtë në di, e këti hitë si badë vonë. Hajtë nesër, hajtë që kjo problemi maj malë, kjo babosh. Unë jam asë më skryu, më skryu fësët. Jo, sërë nesër. Një jetë e kena, bre. Ate nuk i le për shtypje, a o sot, a o nesë, tëtë, le e bojna nesë, s'ka dërta, a pa tjetër do të sot, dhe unë e kam shpirtin fëtë, minëherë kam qef me kry, që ato i kena problemi matë matë. Hajtë që sashve që kërë shërë këto me nëjë shkollë, me nëjë diska të shku vetë, me nëjë gjohë nëllë, së përshkërë në për nëjë që. Që atëherë të me thonë e din që duhet me dojë mos muqurë. Adi, është ma babushtë të shdo sen, adi, i merë kështu për toke, unë jam ma, kam qefë mi kryfë senet, jo mi lanë tjetra me armë në zonë puna tjetër, po me kryfë. Po. E kuj blirë një 3-4, nuk thot jo kur, absolut, kur jo su më ka thonë, po që qitashe, ma vonë, që ta kryshtashe, e kur dipi punës, që to senë. Cila ka qenë hera fundit, kër keni debatu, po më interesanë. Hera fundit. Në shtëpa 2-3 ave. Së përdi, kështu debate tashpra nuk e këti, po flasë atina si ndamjës nuk kena pas. Tash, s'kena pas. Kena pas, po ju bashkë që ashtu adim më da, se si shim kohën bashkë. Debatet, së përdi, kena për kohë mas kohë. Adin është është... Jo, dishka serioze. Si gjithë dhe jo serioze. Po, gjithmonë dashnija fitan. Po. Apo në kuptonë, dhe me thonë sada që i dhënëmi, adin dashnija në fund fitan. Jetoni është ma tip që i lëshëm pej,
Edhe kërkon falje, unë kam atë egon më të fortë, maja qëndrimi. Unë jam e mota për... Sa ka zgjatë, nështë ta mas shumë ti, kur nuk keni folë me zveti, që qashtë shumë du me thonë jeni idhnu edhe, sa ka zgjatë që ajo periuda kuore, kur ju dy e keni posë kështë? Aja mësë me folë, s'ka ndodhë kur. Mënësh. Po, nështë ta zyrtaresht. Po, zyrtaresht po. Po, shka të njive, ose diqka, zyrtaresht po, akështë mësë me folë, s'ka ndodhë. E qaj zyrtaresht, sa ka mujtë me zgjatë, po më interesën? Nështë ta 2 ditë. 2 ditë maksimum, ja? Nështë ta. Se me njëherë ka orë jetoni e ka buat. Njëherë është i gutët, ma ndejo shumë i këthyshëm. A one nuk gutëna, po nuk këthejna. Unë jam aja bomba, shumë i të në rastëm. Jo, shumë i të në rastëm, unë jam aja bomba që i bëj kritë të sëllë. A, mirë. Po, edhe në masa ne i bipishmën. A, më kuptar, masa ne i bipishmën që akon bu, masa ne i shkajtë në falje. Mirë që kërkon falje, se dhe nga vime. Se pa kërku falje, që shpo dorë mande. Mirë, po më intereson takimin e parë që keni pas me prendëret e njëni tjetërit, për herë të parë. Unë nuk më qenë, jetoni ga dalë me vlaun e vetë dhe baba me agjën tem, kërën të ku për herë të parë, jetoni, na kena qenë tipa që kena dalë edhe natën edhe, kena kryu edhe fakulteti për njëjtën kohë dhe kena punu edhe kena dollë. Ki kena gjithë kohë për krejtë. Tash më më thonë aki kohë për që ato krejtë që ke posë kam. Edhe jetoni ka qenë rocker, ka posë një mjekër të madhe, unë ja pa ta po krejtë me fijet, me njyra njyra. Edhe vathësh, një kapele, pantollat të qkynë, njëjtën kohë i kumë në dhonë që ato sajnë i kumë veshë. I ka thonë vlovet, ku i ka shkon kështo, ki mu taku me babën e... Ta seruj, në vloja më është asë i tipi dhe më thonë i... Ma seriozë. Jo, po është në vija, më ngutan, shumë gjithë të njëtë nuk kona, në që në njësë që në të lindun me setëra e qasë i tipi. A i ka një qashtu me setër. Kontra. Edhe i ka thonë këti, ku i ka shkon kështu mëra, dhe që i këmë taku me babën e shënojt, thash ju, më ka thonë shënojt dilë qështu, thash dilë që shi, që shumë e të një. Më së në rusho për shka këta tina, po. Ne, po shë bile mjekër dhe su pun shumë e gjata, dhe. Ta po shkoj. Ka ndalë me folë për lidhjen tona, kam folë këtë diçka tjetër, asë që e na diskutuna. Dhe më ndejë, erdhën shpe, thëmë, që atu dë, ka ide, kështu, ta atu ka do këty? Thash, po, ta ama si tu ka do këty edhe mu. Ku gjë ma gjatë? Asë kështu, asë ashtu. Dhe me dhësë pas ka pas parë gjykime, nasë ti mënyrë për pamjen e jetonit. Jo, absolut, jo. E ka di që... Unë në zbëjtë gjithë i ka mume, po me ndoj. E që shjeni jetën ti, po më interesën në qatë ta kemë. Sa ka qeni si klesh me qaj qaj? A më sënë vetë, ti të sënë s'moj menë. A jo, do më të për emocioneve qatë shumë sa... Do më thonë më ka këput filmi momentin që më po me të takë edhe më fëndë, plakë veç ditën e mirë që kemë moj menë. Një dita ditën e mirë, tjesë shka nuk moj menë. Do më thonë nuk e marë Pa e ka pas, sigurisht që është në ciklete dhe... Ciklete, normal e ka kuptu. Po pse zakonisht është që kjo ndjenja për një me që të hup filmi edhe kur, do me thonë, ki ashe emocione edhe po ftapuosh me prindrit? Njerës që i kom atë ofërt, jënë që ata njerës, do me thonë, nuk i kom shumë largë në ata. Ata i kom shumë, do me thonë, babën e shenojtë, unë e kom shumë shok. Do me thonë, përveç që i kom babalak, unë e kom edhe shumë shok. Do me thonë, diskutojnë a gjithë shka Në është ta si me posë një ojë të familjes, nuk e kom kështu babalak, larkë, babë të grusë, e kom të mështë të familjes me posë, shumë ofër e kom, do me thonë, kom edhe qasë i muhabete me ta, adin, e o shumë e qëdeshme që kjo puna, në fillim kur ta kom, një farë cikleti, një farë, qka kom e thonë, që shkom e po punë e modhe, qka të ta, e të më parë zote. A përse kime to, kime që jetë a ju? Që ta kemi parë me diqka, për diqka është e si kleqme. Shumë e vërtet. Po, shënoj me prindrit e jetonit? Jetoni babe nuk e ka, vetëm nanën. Së pëdi, ju asun se kom pasë atë farë. E kom pasë shumë kulla, dhe nuk on shumë tip kulla. Nuk e ke marë që është për zemë, që ka marë jetonin këtë rast? Jo, jo. Se di, në kam fëtu me pi kafe, kom shku edhe më kam pritë kështu shumë... Si më s'me qenë unë e të jetoni, si më qenë dikur musafir tjetër. Edhe edhone që ashtu kom shku me farmer, nuk kom ndru. Edhe shumë herë ku kena pasë me shku dikoni, kom thonë i mam që qam s'po di qam e vesh. Hajt vesh e alstar ka që të mini por pantolla. Adi nuk ta ka imponu edhe ta ka jepat mundësin ti mu konë soma komod edhe me posë qoqe, jo vjehër. Edhe nuk kena pasë asit të lashe.
Mirë, po më intereson, cili ka qenë nështë ta ma gjelos për ju të dyve? A ka qenë Shenoja e Toni? Nështë Toni jam ma gjelozi se ti. A po? Ky nuk është shpri, asë një moment bile më vjen një nati ka njerë thomë, pse kurse më thot diçka, më se bo, pse pe vesh, pse po shkon, pse pi fol, nuk i kena këtu, kam qef ka njerë përse ka bo. Po, unë e ku përru një kodë gjatë në televizion dhe nështë ta natyra e punës tonë. Se në shumicën e rast të fëta shambo, këta punëtorë që janë këtu mas kamera, asë një një s'ku të më lejmru në telefon. Së është të më punë. Adin të më thonë, je shumë strikt në qatë mënyrën e punës. E, po flasë tash në ashtë ta po thëmë, që ajo ja ka shtu pak gjelozinë së pëti. Edo në, po thëmë nga se gjelozije ti e për të punë. Jo, gjelozije të na kur s'ka pasë, interesant. Asë gjelozije kur një që shkuj njerës, ja, harro ato. A di që është gjenë, ka ndohë për shambull në teren, ka me dikon, edhe u kanë me gazetare, më ka thirë, thotë, navë ka prish kjerën, gjithë e më ba, po, a, a dhe që se forë, të isha ku përgjenë kjerën në teren, më prish rrët. E të me gazetare atë. A dhe, po jo, faktikisht, për punën që e ka boj, nuk jam absolut, kur më kanë thonë njerë që është ti, për shambull të nditën, pëse se gjelëzën të ndite në me një gazetare në rrugë, për shumë rrugë gjata për flesë, jo, këtë në për Prishtinë. Po, s'pydi, s'ma ka dhonë atë mundësi. Mirë. Me qenë shumë gjelëzë. Interesant kjo. Qka desht atjetër me ju pytë, ta kemi parë veç se përfundoj, ta është jënë fmitë, po sa po keni ku, do me thonë për një tjetërin, të e marë parasysh që jeni prendër dy fëmive, angazhimet shumë të asë cili për jush, sa po keni ku me gjithë, do me thonë, pak atat intimitetin do shta për ju të dyve. Kur dënë, gjenë ta e gjenë. Po. Pse dhe në ora nëndë, na jemi në bramje, jemi full kështu, me aktivitetet fëmive, me kurse, me sene, do me thonë, dhe në ora nëndë, na nuk jemi në banisë. Në ora nëndë, bashko me krejtë familja, edhe diskutojmë ditën, qëka kemi bëse cili, edhe fmi të ratohem, andej na pim kafe, këqyrim na i film, e kemi qatë rutinë, edhe i kushtojmë rëndësi që aty një dy orë vetit. Vetë që aty du me thonë se e përndryshe. Që aty është përndryshe. Edhe vikendet. Po dhe që du të mi kalu du me thonë bashkaresh me familje. Po qështë dhe që tjetë du me thonë është obligimet e fmive janë? Ata janë primare tash për neve. Mi kena bo për qatë punë. Sakrifica, për më të rësën ma e madhja që e keni bu për një tjetërin. Nëj sakrifica madhe. A nështë ta qatë shumë kena posë, s'përa vjallëve. Dërsa ma asë mu s'pëm kujtojnë. Nëj sakrific diçkas. Mirë? Nuk kom diçka specifike me thonë. Aldin se... Interesant jetë ajonë, tash... Unë e sakrifikoj për shumë për fmi, po nëjë kujdestarit natës, edhe sakrifikoj për familje, po jo për jetonin, po për familje, për krejtë. Sa është të vështirë qajo pjesë të shenaj? Se 3 ditë plota jam shpe, natën e 3 jam punë, dhe më thë një natë nuk jam, 2 ditë jam shpe, e 3 ditë plota jam shpe, është, për mu është shumë e lodhshme, po këta nuk e një mungesën temë. Në më thë një gjumë nuk janë me mu. Se ka nënën e dytë, po më përshanë. E ka nënën e dytë, dhe shumë herët ka fillu mu kujdesi e toni kur këm fillu në me punu. Në më thënë, jaren, vajzën e këm lanë 11 mujshë kur këm fillu në ndrimjen. Djalin 8 mujshë, këj ka qenë nënë, natën, plus nuk jena me në qytetë ku punaj, unë punaj në Ferizaj, shërbimin e mërgjant primarë. Edhe është edhe maftirë kur si me një qytetë, edhe po ju e ka marrë guzimin, biliti ke nënave që bat jetonin, që gjendje, më kujdesë për fëmi, s'po muj me besu. Po, jo, ku t'ja lëk ti, si me pasën e... Do thënë e ki atë besimin e plot. Të kjo dhe të nënave me kom besimin e plot. Shumë mirë, po më pëlqen. Sfida ma e madhe që e kini kalu, si qeftë? Jena të e kalu, alo. Jeni të e kalu, alo. Mirë. Kena sfidat. Kena sfida. Do më thotë, që këna e për një jetë njëve interesant? A më kuptonë, të na nuk e jetë ashtu, a, mirë, jo, na kena si të rona. Për shambull, shfarë sfidat. Që djallë, hajtë falë. Kena t'i shka të lashë me djallin, edhe që ajo është shumë,
që na sfidojmë na dy. Do më thonë është shumë sfiduse. Shumë. Jashtë zakonisht. Është e kalushme, po tash a kalon mas 5 vjetë, 10 vjetë. Po si do qoftë na kogja është sfiduse për neve dhe. E kuptushme. Mirë, po jetoni, do më thonë, post kamerman është edhe fotograf. Çka me kamer, aparat? Çka me kamer, me aparat, do më thonë një din krejt këto. Po mu po më interesan, a po di me të bo foto ty, shenaj? Kur së më banë? Për kundë draze, unë du mja marë profesionin. Seriozisht, nuk shumë. Ma mirë, po thu që të në të se sa me jo këtoni, a? Ma mirë, po jëmë kreative. Po. Jëmë shumë kreative, thash, e kom kryu Akademinë e Arteve dhe ajë syri. Nuk do me thonë me qenë fotografë, është dhe se në bukër e shë. Edhe unë e thamë. Edhe po. Edhe nuk është aja vishë për fotografi, po për shpi, është do detalë, është dhe se në e mendonë. E kë, nështë ta për tjerët e banë, për rrithin të në gushë, shumë pritonë. Po. Së ka qefë me shvizu momentin. I thamë, banë e brena i foto. Nuk e di unë kom qefë me shiu. Unë e jam aja që i bëj foto. Ta këtë mendojnë që kë. Para me ndo kredita tu i marrë jetoni, do me thonë. Ka një arre shkrum që i ka po. 10% i bën kjo. Nuk bën foto, interesant, asë gjirime, unë jam aja që i bëj i kushtojë rëndësi. Nuk e din, ashtë ta qështja profesionit, së vedi, është, shpeshere kom diskutu edhe që të punë. Është nashtë ta puna e profesionit, të nështë të më kamerë në aparat, kamerë në aparat, e shumë bjen me shiju momentin, me shiju, jo me inqizu e me fotografu me shiju, a më kuptan. Këdhe në dorë që ma priton me orta, të ikë mërë të në vjerën për banë që të përvjen shpirëte. E tash, familjen dhe që shumë duke, kom qëtë me me shiju që ato momente, mi pa. Mësë mi kështë asë një minutë. Edhe pse, jënë momente shambull, ku shkujnë a natyrë, dikun, apo qëka do qoftë. Jënë momente që prime do të mu bo foto. Unë e kom qëtë me këshirë. Se mbesin edhe në kujtim, sa do që adin ki dëshirë me shiju me... Te dhe i përqin fotov, jënë prejme e, besom. Do më thonë krejtë fotot mjallunë, shënoj që i ka po. Kjo i ka po, definitivisht. Unë e pranoj, që qatë mirë e kom që unë e pranoj. Po dhe një, i pëlqen tani edhe puna, thët mirë, mirë, se ke bo kërës. Nuk është ke zëllit, e pranon. E pranon. E ka dorën e mirë, e ka finin e mirë. Se rëzirë se e kom pas një përpara, o kon një farë, shefi që e kom pas kameramana i thike, po se po të synin badihova teknikisht. Sa do të i shkollë ose të filmon qatë profesion po. Po, aje ka pas do vjetë i njëfke kameramanat kështu, thike që kë teknikë. E, kjo kamerman të ke. Edhe një doj, këtë qëtu gjithë. Shdo profesion e krymë fakultetin, bo shambë, juridik, ekonomik. Po nuk e ki shpirtin e artistit, së në krymë në Akademinë e Arte. Definitivisht. Sa do që nështë ta duhet të pune me kalimin e vitë, me krejtë. Me zërë shkona, ma jo, nuk delë që i sa një bukur. Fekst. Një pytje tjetër, po më interesën, atë thirë që në ajtë dash, edhe pse të gjithë thirin dash. E kom nëllë pak, që ta shumë punën e re e kom nëllë. Pas ka ljepi formosat mirë. Jo, kjo ka qenë histori shumë e gjatë. Kër kom fillu në rëtë këmë e ponu në 2000 të në 99, 2000, faktikisht. Shumë i ri kom qenë që 16 qarë. Edhe këto faktikisht e ka vazhdu kë bujari, këngëtari i Trojës. Ka qenë, edhe i ka qenë kameraman. Edhe ajë më harëke e emnin. E vlonë të më të modin e kanë thirë dash. E mu bujari u konë shok me vlonë të më të modin, ma bëjke dash i vugil, dash i vugil, dash i vugil. E më sa i qështu met. Do më thonë në met, një knemi vlot. Do më thonë një knemi... Prej bujarit kretë kjo. Këtë zezë, ja kom po shërën atina. Dash fillem e kom thirë, po jo tash. Do më thonë shënoj në fillem e pas ka thirë dash. Dhe familje e më fillon këtë dash, dash, dash. Edhe shumica familje sëtojnë ka thirë dash. Do më thonë shumica njerës dhe që i kom njëftë. Këtë halo e thirë njerës. Edhe halo më thirën. Njerës, do më thonë që i njën mamati. Ata që njën si dash, dash. Dash, oke, do më thonë s'kanë druke, as pak. Që jetu një e thirë shënojnë, apo dhe shënojnë? Shtu, në emrë, kur s'gati se thirë më një një tjetërë? Dhe zemrë, shpijët, ljusë. Sënë, sënë, shtu dyqysh në të zemrë. A ma sënë e kena mas shumëti. Sënë e kena sënë rëtët. Edhe rejtit nuk i pengon, mos ju kam su veshe. Sënë, sënë. Po, sënë, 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 sënë. Se e zxatëm edhe pak shtu bisedën e filimit, nuk jam pytjet pra po thamë shumë pikante ose me spec, edhe po besoj që keni mja dollë shumë sukses shumë. Filimisht, Luja, por është a e një shien,
Kanë me qenë pyetjet jetonit për shenorin edhe anasjelltas. Okay. Shenorin për jetonin. Edhe për çdo pyetje të sakt, përgjigje të sakt, atëherë jepet një puthje apo edhe për qafem. Ndërkasht, e ku ndërta një denim, po denimin e kryni ju në shpe mas mirë. Apo, a e lojmë po të qenë. Mirë. A dhe përshkojna me pyqet për jetonin, fillemesht. Rëzeka se jojo. Vesi me i keqë që ka shenoj. Thuje, thuje. Nuk ka ves, po mund pëngën. Hajde. Mund pëngën se o tepër. Dhe më thonë, a e di kur në rejtë shpia për mësafirët me ardhë, kjo nuk del për shpijës për alion shpijën që ashtu. E qa jo mund pengën, se më hupë ku. Dhe më thonë, është pastërtia, është smundje e kësaj. Nuk ko vesi keqa për të po thonë, po shumitën e ratër neve në nëndirë shumë probleme, jo për nëndirë probleme në kohën, si dhe më thonë vënesa. Alden, nuk ko në gjendje me lonë shambull qitë gotë qitë. Lebreses, lese kur këthejmë shpe e hekim. Hajë zotin, harrua të sen. Qa është dhëtë me lonë shpe? Gje, dhëtë që kjo më konë në vizlim. Mirë. Lejtë dhe jëmë kajatë të proj pak, po... Përgjigje cakt. Jëmë kajatë të proj pak, po... Që kjo problem o gjithë, sa erë dollem për shpis? Mirë, a për konfirmoni të ashme një pute ose një përqafim, bro? Hajë të qafim. Një gjëpat të cilë nuk mund të kaloj ditën shenoj. Fmit, dhe më thonë edhe në qëfëse shumë rallë ka ndodhë, po u dashë mi fotografu fmit, mi kalëzu që shqenë që kënë ka bojnë. Edhe përse më ka shku mrenja me bu me photoshop ato. A të në ato? Me photoshop. Shka sajnë kom qefë dhe kusë jam ofër mi ditë për ta. Dhe më thonë me qene informu me për krejt detajet. Mirë, gjeja që e nërvëzën mas shumë të partnerën shenojnë. Ha, që edhe pak. Fjolla. Që edhe pa. Ose që poqona. Që poqona, ajtë të njësër. E një dhunti që shenoj e pëlqantete? E u. Se di, mirësin është ta. Mirësin? A është e sakt? Po. Mirë. Du thonë zemra po menaj. Po, po. Njërë e mirë, zemrën e mirë. Artisti preferum i shenojt? Në qka? Artist, këngëtar, aktor, ftyrë publike... Pjot. Pjot. Hajde një? E kena problem se nga nguina shumë muziken, edhe muziken edhe... Yes, së kam bjenë me në qëta shenojnja. Kështu sakt. Shenoj? Kena pëllot përbërës... Pëllot artista kena, dhe është qajet që e kena shumë diamazon të zhona, dhenë. Edhe nuk mund është me zhjetë në shtame një. Jo, adhe s'kom dishka është të... Po. Lëmë thonë është... Se është për e kena pak edhe shine që dishme, është prej klasikës dhe në Gjipceli. A më kuptonë, dhe më thonë ketë ato që ka e kopë... Dishka kështu, ja që këj asë, adhe jo, se keme atë. Dhe më thonë prej të zhjelve të pëlqen, dishka, po me rancik, dhe më thonë, është përgjigje... Përgjigje. Pa, përgjigje heqë, në faktë. Qëto kemë pytjet për ty jetën, ta është përshkojmë me shenojin. Tipari ma i mirë që ka jetoni? Tipari ma i mirë? Ka shumë. Seriozisht ka shumë. Ka ma shumë të mira se të këqia, po... Ti di shka dush... Ka. O shumë dosht lirë. Shumë dosht lirë. E le vetin kesh për krejtë. Për tjerë, dhe më tonë. Qëkjo, edhe më pëlqen edhe më pengon. Nikosisht. Po. Edhe më pëlqen edhe më pengon. Okej. Ushqimi më pak i preferuar i jetonit? Brumnat. A i gatun shpesh? Mi gatu, me qaf unë i kam shumë, po këj jo, edhe munduon apër shkak peshës, edhe si ka qaf, a one me mujtë për shdo ditë për vitë. Shumë rol gatuj. Po, edhe kuha edhe gjithë ka tjetër. Për ushqim gjej ko shumë, se jam shumë marat. E gatu brumna pak, se për ushqim... E t'lonë. Ja, për ushqim jam... Dë më dhonë, nuk kënë, visë për t'galdoj, nuk... Nuk e ka rasisht peshën. Po, po, jo për shirë, nuk është të thone qyshë brumat jo e... Po nese, mi. Brumat jo, po tjera sene. Mos me qëtë pak të në dy gjela, ose eventualisht jo tash për Ramazan të shkëndin tri... Tri gjela. Tri gjela, të ndryshme.
Wow. Në tavolinë, do më thonë jam shumë merakike. Mas emisionit të galti kalzoj disa foto. Faleminderit. Dhe vizu të kalzoj. Mirë. Një veshje të cilën nuk ta pëlqen jetoni. E që e kinë dollapin tonë. S'kam. Thash nuk i bjen... Nuk... Mirë, kur të vesh nga diçka, thot mirë, po kështu nuk është tip që ti analizon detalet. Jo. E thonë të përthonë s'kina e nëjnë... Gjëndo me shkoj e edhe shdo detale vrinë, të thamë nuk e ka. Analizon. Nuk e ka që atë analizë. Na i veshë të përthonë që nojit nuk po të bjen me diçka që nuk të pëlqen ty. Jo, së nuk ka thonë asë njerë më se vesh të s'po më pëlqen. Nuk i di së këm di asë njerë. Jo, besë di. Jo. Të une ka mirë dhe mesatare. Po. A më këtën, wow, shumë mirë, po të rena dhe... Ose i veshët, i shkeni me shku, i kone, i thama qëta, qëta. Se në po një ishte ma mirë, nuk ma caktan kur. A une kom qëton, në qëfëse në që atë tesh nuk një në mirë, ose veshë i kur. Dhe më thonë, une kom gjithmonë të njëtë, une kom pas, a petë pëksenat të profesioni. A petë pëksenat të profesioni, se... Te edhin shumë mirë që kërë e këna hongër të erinin, shumë mirë që në rastër, këna pasë rastër që edhe këna jithë me kilometra. Në të ftofë në zetë. Gjithë ka desh me këmë komad. A dhe në këmë pasë më këmë komad, ma sa ne, ose mësë më më lakë koma që dhe këtë gjyshja e. Po. Rametikë. Se këtë koma, mësë më të lakë, e në të mirë atë qia, asë më s'ka lidhje. S'ka lidhje. Mirë, këtu ishim pytjet saj përket a e një shien, ta shëshkoha me kalute tjetër qka e, kemi lojen tjetër që është në kuadrë të rubrikës Kushkë, keni me qenë taj murin darës atë, nuk keni me pa një një tjetërin, edhe përgjigjet keni me dhumë për mes ngritjes e këpucëve. Nëse o përgjigja për mashkullin kanë mund ngritë këpucët e burrave të meshkujve, nëse është përgjigja për gruan, do me thonë këpuca e gruas ngritët lartë. Nëse o përgjigja për të dytë, atër e dyat ngritën ose edhe nuk ngritën heshë. Do me thonë është të qartë për besoj gjithë shka. A jena kote? Si në përdos, ma këtë. Qashtë të di shka, po. Si në përdos. Shënaj edhe jetoni e jën ullë tek vendet e tyre edhe i kemi në tek murin darës, realisht edhe po besoj që jën gati. Jeton apo nga dëgjën? Po, po. Super, me një këpuz nalë diska, po, po. Mirë. Edhe shënaj është gati, po ma mërmendja. Pytja parë, kush është më kokë fort? Kush nga ju kritikon më shumë? Kush nga ju thërret më shpesh familjarët e tjetrit? Do shta dëtë, mirë. Kush nga ju është më i kujdeshëm në datat veçanta? Si gjithmonë. Kush nga ju është më kërkues? Për shka kërkues? Po kërkuës në general, do me thonë. Dytë ndoshta, ose, oke, mirë. Kush nga ju shpenzon më shumë? Ndoshta. Mirë. Kush nga ju është më romantik? Ajtë. E dushim të keshë e najnë që të farë përgjigje, po s'ka lidhje. Kush është më qesharak? Definitivisht. E kush është më durimtar? Kush ka më shumë durim? Shënaj, apo jetoni? Durim? Unë durim. Po me dhe. Kush gatuan më mirë? Po dijet kjo përgjigje. Kush ka thënë të dua i pari? Kush vënohet më shumë për të bërë gati në mëngjes? Anë mëngjes. Gjeth, gjeth, jo vesh mëngjes, gjeth. Kush është më kokë fort? Ups. One. Mirë. Edhe kush ankohet më shumë kur t'i bjen gripi, kur është smut? Jeton lej këpucët aty, shëna edhe ti edhe bashkovni këtu në studio me mua, të bojna përbyllim bashkë. Dhe shpak se mërë halë tia. Hajnë s'ka lidhje. Gjera që ndodhin.
Po besoj që ka lut mirë, edhe nuk janë shumë pyetjet e vështira. A jeton Shenaj? Mirë shumë. A ka lut mirë me rancin? Ja, kena kalu shumë mirë. Na keni ruar ashtu. Faleminderit në sensin e mision. Faleminderit shumë për juve edhe për energjinë, se çashtu qysh jeni hyu në thash edhe po delin nga këtu, po ti çtash kemi më tregu ato gjellat edhe ato se the diçka. Edhe Shenaj, shumë suksese, faleminderit shumë. Jeton edhe ty, mos u ndalshin domethënë as punët as sukseset. Edhe shumë shëndet. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe gjithë shikuesve të televizionit Duka Gjeni, kaq kishim për sonte, unë ju lë ta kem nesër mbrëmë, deri atëherë vazhdoni të qëndroni me programet tona. Mirëmbëjtje. We'll be right back.